Vëllezër të ndershëm, ne do të flasim një disa minuta të shkurta inshallah rreth një pikes disa gjëra që e mbrojnë besimtarin. Se Allahu subhanahu wa ta'ala ka premtuar në Kur'an dhe Allahu subhanahu wa ta'ala na ka treguar se Allahu është mbrojtësi më i mirë. Kur ne i besojmë librit Allahut subhanahu wa ta'ala që e ka zbritur mbi 7 kat qiell, atëherë ne duhet t'i nështrohemi atij. Allahu thot në Kur'an, "Wallahu fallahu khairun hafizan wa huwa arhamur rahimin." Allahu është mbrojtësi më i mirë dhe është mëshiruesi i mëshiruesve. Këtë fjalë Allahu e ndërshëm e ka thonë Jakubi alayhi salatu wassalam. Kur njerëzit e vlat e tyre i thanë që djalin tan e ka hangër ujku, realitet se pat hangër. Kur i thanë si djalin tënd e ka përmbije, shkretina, realitet nuk e ka përbi, nuk e ka gëlltit. Po ai tha që Allahu subhanahu wa taala është mbrojtësi më i mirë. Besimtari çdo herë duhet të ketë bindje që Allahu është që e mbron. Por sa i marrna shkaqet dhe sebepet dhe sa i besojmë kësaj. Nëse ndonë në pak, kthehemi mbrapa, i shikojmë pejgamber të Allahun subhanahu wa ta'ala dhe ato ngjarjet që kanë ndodhur më herët, do të shohësh se me të vërtet Allah është mbrojtësi më i mirë. Nëse ndonë në pak e kujtojmë djelmoshat e rritë të cilët dolën prej pallateve të zbukurume dhe me knatësi duke jetu në jetën e tyre të qetë dhe të këndshme, kur ishtë qështja dinit të Allahut dhe knatësive kësoj dunjoje, i lanë knatësit e kësoj dunjoje, prej në palate dolen fletën në shpelë dhe atje Allah së të ndërshëm sakrifikuan dhe përket Allah subhanahu wa ta'ala i përmendi në Kur'an. Kush i mbrojti ata? A nuk ishtë që i ngërkojshin ato t'i kapin t'i arrestajnë? Po, por Allah subhanahu wa ta'ala do t'i ka mbrojt ata. Janë zbulue pas 300 e dishka viteve. Nëse dalna dhe shikojmë Musën alayhi salatu wassalam si fëmi i vogël kur Firauni i mallkuar, po që një shkëndiz jarmi del nga Palestina dhe e kap dhe e gjek Egjiptin, dhe krejt falxhor dhe komentator të andrave thanë dhe të lindet një djal i cili ka me të dërmue, ka me të rënue, ka me të kthi shtetin tënë, ka e prapa. Kështu i thanë sir bast. Dhe a i tha çdo fëmi i mashkëll që ka lindet prej Bani Israel me i pre. Me i pre. Mës me lënë gjallë mashkëll, që ka të lindet? Dhe për një me filluan. I vetëmi që ka shputu prej tyre është Musa alayhi salatu wassalam. Nëna vetë e mbajke? Prapësisht e sigurt. Se ka mundësi e gjenë djalin e saj. Ta gjuje ku me gjujt. Ta lane ku me lanë. Ta fsheje ku me fshe. Allah subhana wa ta'ala e inspiran dhe i thot gjuje nuj. Qysh mara me gjujt nuj? Fëmijen? A be gjuje nuj? Lëshoj e nuj se unë e marë për gjithësin. Do të e ka marë Allah subhana wa ta'ala. Kur ta merë Allahu për gjithësin më s'ke dertë. Por ne, a kena mbrojt me vepra tona, me imonin ton në atë në gratë, atë shkallë, që mi alon në dorë Allahun subhanahu wa taala halin dhe dertin dhe Allahu të kujdeset për na. Apo na? Hala tentojmë me umutët tona dhe me aftësit tona. Edhe me të vërtet, e shloj prej gjinit të saj dhe rënë palatin e Firaunit, Allahun subhanahu wa taala kur dënë, se zemrat e njerëzive janë mes digishtave të Allahut, i rëtlon Allahut që shko qef. A pak pat palate dhe lumej dhe kopshte të bukura me uj, në rreth nilit që shkoj të dalët mund të palati dhe të kopshti i Firaunit?
A i tha me e therë, s'ka, është mashkull, po, i kujt nuk djetë, thërnja. Allah subhanahu wa ta'ala, ndërhin dhe i thot, zbutët zamra, gruas të firavni, thot, ja, ndështë a ki ne e knoqë sinin tonë, ndështë e morë na për fmi, ndështë a ki rritë dhe, dhe Allah sënë ani, Ministria punën e të mërënshme në njërësit përzihet, ndrojnë e sopën shpia. Ministria, kur të përzihet, ndrojnë e sopët. A ke po, në jërë, këtë du njojë që një folin dikujt me imbela, për në i punë, në ide, me vlazni, me kushri, me dashamir s'ka. Si t'i kënan gugugja vesh, kur t'a shërë sava, ka ndruve. Dhe në jërë gratë, kur t'flasin, ndrojnë. Ova i ka thonë, ka dalë, pritë, ndonështë e shfridzojnë, ndonështë. Dhe ka ndru, dhe Allah subhanu wa ta'la ka ndërhin dhe ka shkutu e kanë Musën alayhi salatu wa salam. Herën tjetër, kur ja futi shuplak mushrikit, si fmi, edhe atër dhe shta thejarje. Ka dalë, Allah ndërhin, dhe të ka dalë. Pravonja, që një një gacë, një mbëlsin, cilën të ta marë si fmi. Allah subhanu wa ta'la ndërhin dhe mërë. A ka kush që kish pas mundësi ta mëroje kështu Musën alayhi salatu wa salam? A dhe të kish pas mundësi nëna vetë të mbrojke kështu që mbrojti Allah subhanahu wa ta'ala? Ja. Kush e mbrojti për nga merin sallallahu aleyhi wa sallam kër e bon kurthët e tyre që të aprejnë për nga merin aleyhi sallatu wa sallam? Plan dhe strategi i matë mirë se që tërë nuk kanë pas kur. Me gjithat Allahu ja asgjësoj. Allahu ja asgjësoj. A nuk ka aswadul unsi i cili e shpalli vetën për nga marë dhe e thiran Ebu Muslim el-Khawlanin dhe i than a jëm për nga mer i Allahut, dretot Ebu Muslim el-Khawlani dhe s'jam të ni, jeme vesh s'jam mirë, që ka e të thonë, s'pët ni, tha unë, a jëm për nga mer, ja s'jam të ni, heq, tha Muhammed ja është për nga mer, po, për nga mer i Allahut, për nga mer i fundit, tha unë, a jëm për nga mer, ja, s'pët ni, dhe thot, fjallë të uja të kotat të kufrit të shirkit së mrojnë veshin tem, heq, heq vajrleja si kap, heq, heq, shumë valë të dopta i ke. Tha ka me dënu që asë kanë se kam dënu kështu. Kallin një zarën dhe e mor e lidhje Ebu Muslim el-Khawlani dhe e shtit një zarë Aswadul Unsi që ti tregon dhe ti trishton musliman tjerë. A dini qëfar fjallë tha? Shloj njofësit, shloj dashamit, këshin i vëmë, Allah i zëtë e lash. Tha, hasbun Allah, wa ni'mal wakil. Tha, ne unë i bështet në Allah, subhanu wa ta'la, dhe aje është në mbrojtësi më i mirë, dhe nuk ka mbrojtësi më të mirë se Allah, subhanu wa ta'la. E kanë shtinë zarmë Ebu Muslim el-Khawlanin, dhe ka hecë në përprush këvdaft, ju kanë djek litardë ndorë që i ka pas, dhe ka shputu prej zjarëmit. Kur ka shku të omër edhe, dini që e ka thonë ki mushriki? Ka thonë më somri këtu, hup, dilu pi këtu. Pse, se ka thonë njerës kur dhe morën vesh dhe i besojnë dhe dhe pasojnë. E ka nëzirë prej vendë, kur shku, Omër bin Khattabi është që dhe ka përshëndet dhe ka thonë, alhamdulillah që Allah në aboni një njeri në umetin e Muhammed sallallahu aleyhi wasallam, ashtu që shke në kohën e Ibrahimit aleyhi sallatu wasallam. A nuk ka e fuqishme, Allah të ndërshëm, kush e boni që ai sahabi të hecin mbi deti mos ti shafon kali? Ashtë e logikshme, deti të ecin mbi kali mos shafon. A? Logikisht, fizikisht, me kimi, me gjometri, me qka dush lidhi, nuk e han. S'mundet pa tjetër në ujtë shafash. Hec mbi kali dhe kali nuk shafon. Do të Allah subhanu ata për mis të vetë, për të dashrit të vetë, për ato që i donë, ban then urdrat apo regullat të cilë t'i ka vu Allah subhanu wa ta'ala. Prej regullave det me u fundos, me shafu, s'ka shafu. Prej regullave të është zarmi me djek. Shka që t'ishtë djek? Ibrahimin a.s. nuk e doqë. Regull Allah e ka ba. Por Allah kur dan, e ndran, se është i fuqishëm. Kun feje kun, bahun dhe bahat. Lezar, nëse ne të ndojmë dhe mendojmë se ne të qështje ta jo ndorën to na, kemi gabu shumë. Nëse shikojmë se ne mujna të mbrojmë vetën vetë, pa lejën e Allahot, pandimin e Allahot, kemi dështu. Atër qka të tishte insekteve dhe zogjve dhe shpenzve, të cilë nuk kanë fuqi dhe askush, kush do t'i mbroj ka ta?
Kush do t'i mbrojke? Askush, për Allahu subhanahu wa ta'ala është Allah e standardshëm ai që i mbron besimtarët. Për çështjeve që i mbron Allahu subhanahu wa ta'ala që i mbron besimtarin është e para Allahu abdesti. Sa prej nesh kur çon afala namazin sabahit, vinan xhami, pastaj ose pushojm pak, apo shkojm drejt në punë, shkojm dorë na prej shtëpisë tuan me abdest. Sa prej nesh tash sicilin e ta morë në memorinë vet në ta memorizoje. Sa prej nesh dalna prej shtëpisë me abdest? Unë ta bëj hesap sa përqind me abdest dal prej shtëpie. Apo sa herë që prish abdest amar abdest. A pejgamberi sallallahu alejhi wasallam thot abdesti është arma e besimtarit. Do të nëse besimtari do thot merr abdest do të tije i mbrojtur o vllav jam prej dyshimeve, prej epsheve, prej kurthave, prej shejtanëve, prej synit të keqë kështu më rath. Se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ato që nuk kujdeset, i cili rregullisht për abdestin përveç se besimtari. Sa prej nesh kujdesmi me abdest? Pse keni profesor në Siri kur jemi kanë? Se ke mujë me thonë 20 veta, 25 vetë, se ke kur prej shpijes kam dollë para abdest. Kur nuk e mba mend që një periud kam nejnë pa abdest. Se mba mend një periud që kam nejnë pa abdest. Dhe zhdar që ka prisë abdest, kam marë abdestin tjetër. E dita që e mbronë besimtarin, Allah së të ndërshëm, është dhikri përmendja, dhikri mëngjesit dhe imbramjes. Sa prej nesh ulna, apo sa prej nesh e kina mësu përmendsh në dhikri në mëngjesit dhe të imbramjes. Sa prej nesh që thëmë dhe pretendojmë sunetin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, në bas farzit ulna 10 minuta apo 15 minuta e bojna dhikri në namazit. A tut nëse atë qëtuarës për i hupin mushterit, apo tut nëse atë që jashtë s'ko kusht ban në përoborët e gjamiave, s'ko kusht ban mahabet. E le atë që të mbron ti prej gjdo shërrit dhe lakmon në dynjo, sa prej neshe muna dhikrin e mëngjesit dhe të mbromjes. A nuk është e vërteja që ajetul kursi, ku sheknon mëngjes është i mbrojt të terin mbromje? I bën kajimi rahimullah, këtë, nëse Allah më jep jetë mua që ta spjegoj ajetul kursi dhe ta kësha spjegue në vëllime. Por Allah si ka, do të të e gjelin qa që ka pasi bën kajimi. Këtë, nëse Allah më zgat jetën, do të kësha shtue në vëllime dhe ta spjegoj shama jetul kursi. Thot Ali bin Ebi Talib, Allah e së të ndërshëm, thot është e çuditshme çish muslimani me flet pa e lexue fundin e surës Bekare, atë që cek i pram hoxha Sadullah. Pastaj sa prej nesh e harrojmë Allahun të ndershëm, që la ilaha illallah wahdehu la sharika lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Kush e thot 100 herë mbas namazit sabahit, rregullisht çfarë probleme ka? A harrojmë kat? A harrojmë se kesh problemi si miliru 10 rob? A harojmë se atë ditë shejtoni të skam që ka t'i boj këta njeriut? A shumicave të dyshimet? A këta një kemi prej shejtonit? A harojmë se të fshien 100 mëkate dhe të shkru 100 sevape? A harojmë kësh problem që ne ka dhonë njeve Allahu subhanahu wa ta'ala? Allah e së të ndërshëm. Ne nëse vazhdojmë dhe ledzojmë dhikrin Surat al-Ikhlas, Falaq dhe Nas, wallahi do të jemi njerëzit të mbrojtur që na mbron Allahu subhanahu wa taala. Marrim garancë prej Allahu subhanahu wa taala. Kush e fal namazin e sabahit me xhamat, është në mbikëqyrjen e Allahu subhanahu wa taala. Lusim Allahu subhanahu wa taala që Allahu të na mbrojë prej kurthës së çdo kurtharit. Lusim Allahu subhanahu wa taala që Allahu të na mbrojë prej sherrit të çdo sherrxhis. Lusim Allahu subhanahu wa taala që Allahu të mbron muslimanët kudo që janë. Lusim Allahu subhanahu wa taala që Allahu të ruaj prej sherrit besimtarët. Lusim Allahu subhanahu wa taala që Allahu të ruaj gjakun e besimtarëve. Lusim Allahu subhanahu wa taala që Allahu të ruaj nderin e besimtarëve. Lusim Allahu subhanahu wa taala që Allahu të afron zemrat e besimtarëve. Lusim Allahu subhanahu wa taala që Allahu na falë mëkatet tona dhe të na bashkon gjithve në xhenetul firdaus walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu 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 Allah.